Partia Socialiste është partia e cila në këto 35 vjet ka dëshmuar se është e vetmja forcë politike që është në gjendje të ketë një marrëdhënie të drejtë me interesin kombëtar, e vetmja forcë politike që është në gjendje të ketë një marrëdhënie të drejtë me të shkuarën, është e vetmja forcë politike që është në gjendje të ketë një marrëdhënie të drejtë edhe me botën. Dhe është krenaria jonë që pas një periudhe të gjatë vështirësish dhe denigrimi, ja kemi ngritur kokën çdo shqiptari kudo ku ndodhet në botë, sot Shqipëria ndodhet në një fazë tjetër. Pasi kemi mbyllur fazën e çeljes së të gjithë kapitujve të negociatat, tani kemi hapur fazën e mbylljes së të gjithë kapitujve të negociatave. Çfarë nuk thanë e çfarë nuk do thonë, por le të thonë ç'të duan, ne themi atë që bëjmë dhe bëjmë atë që themi.